Socialistëve i u desh të zgjoheshin herët në mëngjes këtë të premte, me pak orë gjumë, pasi seanca plenare përfundoi pak pas orës 1 të mëngjesit, deputetët e mazhorancës u mblodhën në Elbasan në një mbledhje informale të llojit Retreat. Komunikimi dhe angazhimi si në parlament ashtu edhe në takimet me qytetarët ishin kryefjalë këtij takimi. Kreu i grupit parlamentar Niko Peleshi, kryeparlamentarja Elisa Spiropali dhe ministri për marrëdhëniet me parlamentin Tauland Balla nisën mbledhjen. Mesazhet e tyre kanë pasur në qendër kërkesën drejtuar deputetëve që në aktivitetin parlamentar të mbrojnë nismat ligjore të qeverisë. Sipas tyre, deputetët duhet të angazhohen si në jetën parlamentare në komisione dhe seanca, ashtu edhe në takimet me elektoratin. Është nënvizuar fakti se komunikimi i deputetëve duhet të jetë sa më aktiv me takime dhe në rrjetet sociale për të përcjellë mesazhet. Rëndësi duhet të jepet adresimit të mesazheve ndaj të ashtu quajturit elektorat gri. Në sesionin e dytë mësohet se ministrja e shtetit Majlinda Dhuka, një herësh krye negociatore, ka thënë se po punohet shumë që në tetor të zhvillohet konferenca e dytë ndërqeveritare për të çelur kapitujt e parë themelor të negociatave. Në fakt, Këshilli Evropian, i cili merr vendime të kësaj natyre, ka në agjendën e tij një mbledhje dyditore më 18 dhe 19 tetor. Fatmir Xhafaj, drejtues i Komisionit të Posaçëm Parlamentar për Mirëqeverisje dhe Antikorrupsionin, ka bërë një pasqyrë të punës së komisionit. Mësohet se ai ka thënë se komisioni ka mbështetjen e SBA-s dhe BE-s. Sipas tij, puna do të vijojë edhe nëse opozita nuk do t'i bashkohet komisionit. Edhe Erjon Braçe bëri një përmbledhje të punës së Komisionit të Posaçëm Parlamentar për Dezinformimin. Në sesionin e tretë mbi strategjinë e komunikimit është thënë ndër të tjera që deputetët duhet të koordinojnë mesazhet në intervista televizive. Pasi mbledhja informale kishte përfunduar, deputetëve ju bashkua kryeministri Edi Rama vetëm për të qenë pjesë e drekës.